Përshëndetje Nikës të Sot 7, jemi në Point of View, sot është puntata e 8 për këtë emision. Sot kam të ftuar Flora Nikollën, që nuk besoj se do shumë prezent tim se kush je. Flora e dashur, të falenderoj shumë që pranove ftesën time për emision. Unë pranova me kënaqësi Sara ftesën tënde për shumë arsye, por arsyeja kryesore është që unë shoh te ty një vajzë shumë këmbgulse, me vullnet, edhe me shumë dëshirë që ti të realizosh objeksionet e tua, ambicet e tua për mirë e them këtë, dhe mua më vjen mirë që në Pogradec ka vajza si ty, sepse ky qytet do të ndërtohet pikërisht nga të rinj dhe të reja që kanë këtë vullnet edhe këtë dëshirë të mirë për të punuar. Kështu që unë të falenderoj për ftesën dhe njëkohësisht të uroj që të kesh këtë dëshirë, këtë vullnet, këtë këmbgulje për të bërë më të mirën për Pogradecin edhe për udhën e gjatë edhe të vështirë të gazetarisë. Kështu që të uroj me gjithë zemër dhe të falenderoj shumë. Shumë faleminderit. Të shohim çdo verë në Pogradec. Pse pikërisht domosdoshmërisht zgjidh qytetin e Pogradecit për të kaluar pushimet e tua verore? Në fakt në Pogradec më kanë sjell që kur isha 40 ditëshe, të gjithë pogradectarët e vjetër e dinë edhe të moshorit e dinë atë zakonin tradicional kur lind fëmia edhe që shkon tek shtëpia e gjyshes, edhe kështu që unë që 40 ditëshe kam ndjer edhe shijuar erën e liçenit, pavarësisht se këto tashmë janë në subkonsciencë dhe unë kam qenë bebe, por që pastaj kanë kaluar ver pas vere, behar mbas behare, si shton Pogradec, dhe unë gjithmonë kam qenë këtu. Kështu që mua më merr malli në çdo moment, dhe kudo që të jem, për erën e liçenit, të dallgëve, zhurmën e dallgëve, për këtë bukuri të jashtëzakonshme natyrore që ka Pogradeci, për zemrën e mirë që kanë pogradecarët e vjetër, edhe sigurisht edhe ata të rinjt që po kultivohen tashmë në këtë qytet, por gjithsesi është një mall i pakushtëzuar, edhe është një dashuri e pakushtëzuar ajo që kam unë për këtë qytet. Kudo që të ndodhem, fjala mall mua më vjen vetiu për qytetin e Pogradecit, ose si të them, kur ndodhem bosh, ose kur siç ndodhin gjëra që mund të kesh një trishtim, mund të kesh një deziluzion, mund të kesh një zhgënjim, unë gjithmonë them, duhet të shkoj në Pogradec, është sikur më jep bekim. Dhe është e vërtetë që unë pas çdo ngjarje, tashmë që prindemi nuk jetojnë më, është e çuditshme, pas çdo ngjarje që unë organizoj ose bëj me Albinën Excellence, unë do të vi patjetër në Pogradec, qoftë për një orë, si për të marrë bekimin. Edhe kjo ishte edhe në aktivitetin e fundit që unë zhvillova në 21 qershor në Tiranë me 121 gradë suksesi që ne do flasim më vonë. Por vërtet që unë erdha dhe kur ikja asnjë nuk ngopëm në Pogradec. Më kjo është një dashuri shumë e madhe, uroj shumë ta kenë të gjithë njerëzit që kanë lidhje me këtë qytet, por jo vetëm kaq, por edhe të investojnë mendje, ide, dëshira, pasionet të tyre, sepse vërtet Pogradeci ja vlen që të jetë një qytet i barabartë, qytet midis tre kufive dhe nuk lejoj që unë në shoh një gjendje do të thoja jo të mirë nga të gjitha pikpamjet. Cila është lidhja jote me këtë qytet? Lidhja ime me këtë qytet është sepse gjyshi im, Aleksandër Nikolla, në vitet 28-29 të shekullit të kaluar, nga Belica përballë, liçenit, në malin Bistruk, erdhi dhe u vendos këtu në Pogradec. Ishte tregtar i vogël, bënte tregti me Elbasanin atëherë, zhvillonte tregtin me vajguri edhe me kripën, edhe mbasi siguroi disa të holla do të thoja, ai bloi një shtëpi që është dhe sot, buz liçenit, përballë turizmit të vjetër. Edhe një tokë që mblenin gjithë pogradecarët në atë kohë, që është Vreshta, edhe ne kemi akoma Vreshtën, pavarësisht se na kanë zënë njerëz të ardhur, kanë ndërtuar shtëpi, tani nuk e di se si do ta bëjmë këtë historinë me këtë Vreshtën e gjyshit tim, por ai ka ndërtuar shtëpi, jeton aty, edhe kështu filloi jeta pogradecarët do të thoja, edhe Aleksandri vërtet ishte një burr i jashtëzakonshëm, unë e kujtoj me shumë dashuri gjyshin tim për kulturën që kishte qenë edhe për fjalët e mençore që ai thoshte, edhe kur tregonte edhe pse ishte vendosur në Pogradec. Shëtita gjithë Rumelin,
në Poradec gjeta shtëpinë. Në Poradec gjeta shtëpinë. Kishte citate që ai vendosën në shtëpi, kishte marrë pjesë në luftën e parë botërore, edhe sigurisht ishte më pas edhe dëshmitari i luftës së dytë, edhe këtu në Pogradec, luftës italo-greke, domethënë shumë ngjarjeve të cilat ai me miq të tij belicar, shumë ka dhe belicar në Pogradec. Edhe mund të kam qenë e vogël, edhe në ato çardakun ton buz liçenit ku ai bënte banjo ajri, i tregonte me aq pasion, me aq dashuri. Edhe kështu, edhe babai im, si duket, ndikoi shumë, edhe babai im dhe xhaxha im, Flora Nikolla, mësues shumë i nderuar në Pogradec i letërsisë, me një talent të lindur, të jashtëzakonshëm, por që unë besoj që të gjithë pogradecarët e kanë këtë talent. Sepse është vetë natyra që vetëm ti jesh i pandjeshëm, që të mos bëhesh poet në Pogradec, më thotë një mikesha ime, që është poete shumë e mirë, Linda Marku, jeton në Amerikë, edhe thotë vetëm mos jesh në këtë botë që të mos bëhesh poet, të mos lini ndjenja. Kështu që dhe i matë që i vogël kur ishte në Pogradec, në shkollën fillore, filloi të shkruante, shkroi një dramë, bëri një shpikje ndërtoi një hidrocentral, ishte njeri me një zgjuarsi të qenë rrallë kam, jo se ka qenë babaim, dhe është babaim, por vërtet, si duket e gjithë ajo mali, lartësia e Belicës edhe mrekullia që është ai fshat, edhe njëkohësisht të gjithë kjo gjë në Pogradec e kultivoi atë si njeri ishte me zgjuarsi, por që sigurisht ajo kultivua me kulturën e jashtëzakonshme që ai nxori gjatë jetës. Kështu që këto ishin pikat e mia, vera ishte për mua e jashtëzakonshme, unë jetoja gjithë vitin me ëndrrë që do vija në Pogradec, në Behar. Sigurisht i matë kishte ato punët e tij dhe nuk ishte aq e lehtë si na sillte kur donim ne, por unë e kujtoj atë anktin tim kur mendon që kur ai të gjente kohën e tij, që së bashku me motrën time Zanën, që dhe ajo dashuron dhe do shumë Poradecin, edhe të na sillte tek shtëpia e gjyshit, edhe aty ishte mrekullia jonë, domethënë, unë jetoj atë mes mahallës së gjyshes, edhe ajo përballë turizmit të vjetër që është akoma shtëpia, po edhe mahallës së hallës, 2 rrugica më tej, të kryen ai Frashëri. Kisha shoqe respektive edhe nga mahalla e gjyshes, edhe nga mahalla e hallës, kishte goca që vinin nga Tirana, siç kanë qenë binjakët Shkurti, Vitoria me Silvën, kisha Silvën nga mahalla e gjyshes që Angjeli një fis shumë i mirë në Pogradec, edhe Nildën, edhe çunat e angjelarëve, domethënë që ishin gjithë Shpendi, Liri, Sokola Angjeli, gjithë domethënë këta, dhe ishte një mahallë shumë e bukur aty. Kështu që gjitha këto netët e turizmit të vjetër i kujtoj gjithmonë me nostalgji të mrekullueshme. Njerëzit ishin shumë të lirë, muzika ishte shumë e bukur, dancohesh aty, dhe unë isha fëmijë sigurisht, por që këto gjëra i kujtoj me madh gjithmonë, dhe ndoshta për pak kohë do ulem e t'i shkruaj në kujtimet e mia të gjithë dashuritë eterne, do të thoya unë, të përjetshme që kam për këtë qytet. Sepse më merr malli si për një njeri, sikur do të thash, vjen me marrë të bekimin e tim, domethënë në qytet, sikur të kisha prindër gjallë, por edhe më merr malli, ku do të shkoj. Vetë si ambient shumë relaksues. Nuk e di, është fëmijëria, thonë që është gjithmonë pjesa më e bukur e jetës, edhe ndoshta unë këtë fëmijëri e kam të lidhur, lumturinë time të fëmijërisë e kam të lidhur me këtë qytet, dhe në mënyrë konsciente dhe subkonsciente unë vi gjithmonë dhe i drejtohem këtë qytet. E se mund të ketë edhe shumë të tjerë, domethënë, por unë e kam kultivuar, kam përshtypjen edhe nga i madh. Dhe i madh kur kishte dallgët e veta të punës, nuk është shkollaj që ti jesh 25 vite kryeredaktor i një reviste humoristike, por që ishte në opozit me të gjithë, edhe kur kishte ato mërzitjet e tij, thoshte vendosë unë do iki në Poradec. E kishte si të thuar si një bekim që ai donte të ikte edhe të merrte diçka tjetër nga ajo rutina që e përfshinte ose dallgët e mërzitjes që i jepte puna e tij, domethënë, kështu që për të larguar nga monotonia, domethënë edhe nga ajo që ai ndjente, domethënë, ose edhe nga frustrimet e ndryshme, një sistem i cili nuk ishte lehtë për t'u suportuar dhe për t'u kaluar, dhe i matë nga natyra pavarësisht se ishte shumë i ekuilibruar, kishte atë rebelizmin e tij që e shprehte në këtë mënyrë, në rikthimin e tij në qytetin, ai ka ikur 13 vjet partizan, pastaj ka shkuar në Elbasan, ka studiuar dhe pastaj ka shkuar në Tiranë, domethënë, dhe shumë i ri ai ka qenë gazetar i Zërit Popullit,
gazetë që nuk ekziston më, por që Unë di që ka qenë dhe shkrimtar, që ka dhe disa libra. Më vonë pastaj, po them për fillimet kur iku nga pati guxime dhe iku dhe besoj që ka bërë shumë mirë për të zhvilluar si individualitet dhe për qenë sot se thua është edhe një figurë respektuar pogradecëtarëve, cilët vërtet ai i donte dhe i çmonte shumë. Si do ta përkufizoje ti Pogradecin dhe qytetarët e Pogradecit? Është që e vështirë sepse është një po unë Pogradecin do ta përkufizoja si dashuri edhe lirizëm i madh. Do të thonë dashuria me lirizmin rrin shumë bashkë me hapësirën e madhe që jep ky liçen, me këtë bukuri të jashtëzakonshme që ai të ofron. Si truri, domethënë tamam si si truri në trupin e njeriut, ashtu duket sapo zbret nga qafetana sa të përshfaqet edhe ky liçen ka qenë mrekullueshëm në shtëpi. Edhe kështu që unë kështu ta përkujtoj. Kurse pogradecëtarët me shumë njerëz të mikpritur, njerëz me zemër të madhe, të qetë, edhe të bën përshtypje sepse në fakt në Shqipëri nëse kalon në një kafene të hapur apo në një bar, duhet të zesh ato gishtat me veshët me gishta për shkak të zhurmës së madhe që ne bëjmë me temperamentin që kemi si mezetar, si ballkanës, flasim shumë për tasim. Kurse Pogradec nuk ndodh kjo. Pogradec është gjithë që ti ecën buzliqenit në ato bare që janë aty dhe nuk dëgjon zhurma. Ajo, domethënë aty unë shoh edhe njeriu e Pogradecit, me ato qetësinë e tij, me dashurinë e tij, me urtësinë që kanë, edhe me gatimet shumë të mira që bëjnë. Po. Unë di që ty të pëlqejnë shumë batutat e Pogradecit. Disa nga ato mund të më thuash? Më pëlqejnë shumë ato nofkat që vijnë jo. Janë të jashtëzakonshme. Edhe domethënë ri dëgjoj dhe mirë, po nuk është problemi i nofkës, se sigurisht mund të vendosë një nofk. Problemi është i zgjuarsisë që kanë brenda vetes pogradecëtarët për ta konkretizuar personin me atë që ai simbolizohet. Nuk është, domethënë, nuk është e thjeshtë që të vesh një nofk. Po problemi është që ata vënë një nofk që simbolizon pikërisht personin për të cilin bëhet fjalë. Edhe për shembull djali i xhaxhait tim, Markeli, që është në Tiranë tani ku diun, ai gjithmonë kur vinë këtu po mirë kërkesi, sepse normalisht jeta zhvillohet, njerëzit nuk të njohin, pa diskutim. Edhe unë jam goca xhaxhait Çuços. Sepse ato të gjithë e njohin Markeli me Çuço. Po ku diun, kishim për shembull mikun ton që ishte që ka punuar gjithmonë dhe tani nuk është më, por përsëri punon në një restorant të vetin, Gjumi, sepse ai gjithmonë ishte në gjumë. Do thënë këto batutat e këto noftat e Pogradecit janë të jashtëzakonshme, do thënë që gjithmonë i kujtoj edhe me shumë humor dhe me dashuri. Edhe një shprehje shumë të madhe kam bukur pogradecare. Po prisja të saj. Dhe zakonisht vinim në Pogradec, domethënë me prindrit edhe sa po mbrinim tek shtëpia tek bulevardi kryesor, sa po ndalon të makina dhe ne futeshim në rrugicë, na dilte Vefi. Vefi është mamaja e Thomaqit, gjithë e njohin Thomaqin, i thoshte Timen. Mo Nikolla, po erdhe mo birë, po kur do ikësh? Kjo është një shprehje, domethënë që unë e bresi dhe i madh normalisht me ato mallin që vinte ai në shtëpinë e tij mëse të prindërve, su kujtoshte po dalbe Vefi thoshte se unë s'kam erdhur. Prit të vijë, pastaj do iki. Edhe kjo shprehje, po sigurisht nuk është shprehje që tregon që ti kur do ikësh se ne me zor po të presim. Po jo, është një shprehje, domethënë ta di sa kohë do jesh. Sa do jesh, të mobilizohen apo. Kur më thotë edhe para shumë vite, më thonë ishte vogël Jonel tani. Ai ishte shumë i vogël, Joneli mund të ishte dali Elvirës, doktoresh Elvirës, kardiologës, besoj njohin të gjithë Pogradec. Edhe më thonë, po erdhe me Flora, po kur do ikësh, tash po mirë të tjerë, po ti ku e ke mësuar të shpreh. Kështu ka plot, domethënë po kjo shprehje është fantastike edhe nofka që sigurisht janë enciklopedi dhe ato nofka domethënë. Nga më të çuditshme, nga më të ndryshme. Atë janë të identifikuar, domethënë që është një kod i përbrendshëm për të gjithë pogradecëtarët. Domethënë nuk është që domethënë mund ta marrë vesh dikush tjetër pse i quhet Çuço, pse i quhet Gjumi, pse quhet Floriçkë, Këmba.
Gjuhën ka ndodhur, domethënë të gjitha këto simbolizojnë, domethënë kanë lidhur me atë vrojtimin e kujdesshëm të poradëcarëve për të Që shikojnë deri në detaje. për të identifikuar personazhin që kanë. Ti ke rënë, by the way, domethënë qëra fjalë. Unë kam shumë. Mos i themi këtu. Po disa ato më të bukura, më të mira. Më mirë privatisht do ishte. Okej. Cili është tipari që të bën më shumë përshtypje në Pogradec? Ka shumë prapë, domethënë se ajo është që po do veçoja mikpritjen. Mikpritjen edhe pastërtinë pogradecare. Sepse ka shumë rëndësi se si bëhet ajo. Ne dimë jemi femra vetë edhe se si bëhet rregullimi i shtëpisë, ku diun. Por poradecarët kur pastrojnë, domethënë çdo gjë aty është perfekte, është edhe kësa do ta shkruaj larjen e rrobave që bënin me të uçkat ose larjen e rrobave që bënin tek fortesat, ajo është e jashtëzakonshme. Domethënë kishte një metodologji, nuk e di, nuk e vazhdon. Vazhdon akoma. Kishte një metodologji të jashtëzakonshme që unë kur ja kam treguar disa miqve të mi kanë ngelur të shastisur, domethënë mënyra se si merrim letë skarkat, që i fusin me gjol, që i zinin me gur, po që i nxirnim, po që i fillonin të i bënim me sapun, po që i vinim gurët sipër që ato të rinin me diellin, pastaj i iktim gurët dhe i fusin në gjol, pastaj kishim kopankën, i vinim sipër gurit, me kopang njëri i the ujë, tjetri të sapunin, pastaj ajo është e jashtëzakonshme kur i shplanim, domethënë që pasi mbaron ky procesi gjithë i fërkonim në diell me furça pasi merrni një kështu si kanë këtë vogël që i hidhin sa sapuni 15 lekë, ai sapuni i zi, ai që shkrinte brenda që ai hidhim aty dhe fillon me fërkonin, me jashtëzakonshme ka qenë ajo. E pastaj shplar që bënin duhet ta mësoj ta bëj atë se duhet ta bëj njësoj me atë tjetrën, nga njëra anë, edhe nga ana tjetër, Edhe ajo ishte një gjë e jashtëzakonshme, vetëm pastaj që e nxirnim, lëm të kullonim, pastaj ndenim, po gjithë kjo ishte shoqëruar edhe me lakronin që ishte marrë me vete, o me kulaçin, o me piperkat. E çu të them pastaj që i vinim në ato karrockat, edhe ato që nga fortesat ishte goxha rrugë, po ne e bënim atëherë. Edhe me karrockat ne, edhe e merresh vesh për shembull që dicka i lau letë skarkat, sepse varesh në të gjithë mahanon. I lau tapeta. Letë skarkat. Për shumë, unë kam qenë fëmijë, gjyqemi ka pasur një vegjë në qilar, dhe ajo qoheshte në 4 të mëngjesit dhe dëgjosh ne zgjoheshim ato të vegjës. Është ajo që bëje tapeta apo jo? Jo tapete, letë skarka që ishin ato. Çlima që s'keshim të letë skarka. Po mund ta bësh, ne nuk kishim aq para domethënë, me thënë drejtën, në gjyqemi futem me lecka, shkota i merrte ato, i priste, i ngjyroste, ishte një teknologji më vetë ajo. Dhe pastaj ente ato, lecka të zakonshme, domethënë që vetëm priste, kanë aty. Po, tani janë në modë, kudo që të shkosh domethënë, unë kthej kokën se apo sa kam, jam rit me këto, nuk të bën përshtypje. Po ato shumë bukur. Ajo është teknologji më vetë se si ngjyenin ato me ngjyra, po kishte ngjyra, po s'kishte ngjyra, po i thanin, po i çu të them domethënë, edhe pastaj që fillonin punonin sipas ngjyrave, sipas i modeli. Se leshi ishte shumë i shtrenjtë, nuk ishte, po. Për shembull shtëpia e gjyshes time ishte komplet me leskarka. Ama ato leskarkat në verë, në behar, ose kujtoj për shembull atë të verdhësinë e drasave që nuk gjendet kollaj, ose bardhësinë e çarçafit. Çarçafit e hallës nuk i krahasoj me asnjë gjë në botë. Nuk shkoj në hotelin më të mirë, nuk e di se me çfarë i kullundriste ajo halla ime e mirë, domethënë që Mbase ujë liçeni, diellin ato domethënë që linin me sapun në diell. Edhe këto gjëra janë gjëra që them ndonjëherë kur e mendoj Pogradecin, kështu them që Isabela Liende e shquar e dalluar për realizmin magjik që bashkë me Garcia Marquez të vinin në Poradec e shikonin gjithë ato zakonet e traditat që kanë pogradecarët do i kishin zili. Ose festat fetare, të jashtëzakonshme në kohën e Enverit, domethënë që të tëri bën dhe gjitha ritet fetare, edhe këto të ditën e të vdekurve, të ndarat që bëheshin e ku diun, edhe ajo buka me shishra, i djathi, nuk kishin gjë më të shishme, ai gruri, edhe që vinin të tërë, domethënë që na Sandrevicë, për shembull, dhe kjo është shumë e bukur që i thrisin në Sandrevicë. Në Poradec të gjithë, domethënë, të zonës së shtëpisë nuk i thrasin me emër, po i thrasin me emrin e burrit. Domethënë, gjysha ime kishte Athina në fakt emër, por të gjithë i thrisin nga gjyshi im Sandri, Aleksandri, po Sandri shkruajtë, Sandrevica, Kopevica, Koçevica. Ja se kisha dëgjuar këtë.
Pari me mua, s'u më thoshim gjë ka për atë. Po është jashtëzakonshme, domethënë që ti rri aty edhe dëgjoj për shembull me Sandrevicë, po si më gdhive ose pastrime në mëngjesit zgjoheshin. Ato gjitha këto që tani është mbushur me pluri. Përgatitjet kanë pasur një program, dhe çemi në çojmë në mëngjes do mëngjes, pastrojmë, në drekë do pastrojmë, në darkë do pastrojmë. Po. Domethënë do dilni aty për jashtë, ishte pa diskutueshme që obori përpara dhe domethënë kush dilte më shpejt bile se që do bëhesh ajo nuk diskutohesh, do lahesh, do spërkati me ujë, dhe unë sari kam për të ma lindet e tërgjyshja. Do spërkatesh ajo, pastaj do fshihesh, domethënë dhe ishte që më kujtua tani në Kroaci kur isha para 2 javësh me ti me motor edhe çoheshin që në mëngjes, domethënë dilin në mëngjes e bënë atë ecjen e mëngjesit dhe të gjithë shtëpitë, si me qenë Poradec, më pa ato ishin Buzdetit, çoheshin dhe nuk i pastronin, i lanin. Se kështu bëhet, domethënë. Domethënë, ai Pogradeci atëherë nuk kthehet më, pikërisht nëpërmjet kësaj ekonomisë së bukur që çdo familje kishte krijuar, edhe pastërtisë ideale që ato kishin krijuar. Të shohësh tani në Pogradec Plera, domethënë unë nuk e pranoj, domethënë duke e kujtuar me atë Pogradec të jashtë shumë të pastër, dyer trinin hapur, nuk ekzistonte vjedhja, domethënë të gjithë ishin si një familje, të gjithë gosat e mahallës rinin bashkë, tregonin, por që ishte është një jetë idilike që ndoshta edhe kjo është e lidhur me ato që unë e dua këtë qytet kaq shumë. Tradita më e bukur, si do ta përkufizoje një traditë pogradecare? Tani unë të tradita tregova shumë, po nëse kalojmë te kulinaria, për shembull, tava me peshk. Që është, domethënë, ato tavë me peshk unë kam ngrënë shumë vite më parë, tani më vjen për qeshur ose është një gjë që nuk e din, nuk e kanë shijuar kur qepa shkriheshe me Koranin, ti nuk haje Koranin pa ai qepën. E kam dëgjuar shumë herë këtë. Po, ato goditej tava. Kurse tani do bën me çfarë do me bamje, me një qep, me zazap. Dhe bëhet tava për 20 minuta, për gjysmë ore, po nuk është tavë me Koran. Do thënë ajo është një traditë, është një sekret që shumë pak veta e kanë ditur në Pogradec. Ne kanë mbajtur sekretin për vete. Po, kanë mbajtur sekretin për vete, por edhe mund të jetë, nuk është se është një sekret shumë shumë. Problemi është i asaj që ne marrim edhe kultivojmë dhe japim tjerë, domethënë ne nxitojmë sot, nuk ka kohë njëri që të bëj gjëra me aq dashuri dhe me pasion si të bërshëm përpara. Ndonjëherë. Normalisht duke zgjedhur dhe rrugën më të shkurtër nuk mund të jetë me atë cilësi siç bëshin atëherë gjërat. Tani mua më vjen përqeshur me njerëzit që vinë ose që kanë vetë njerëz të mi ose miqtë e mi që kanë marrë në Pogradec, edhe që shkojnë në Tiranë, kemi ngrënë një Koran. Që mund të ketë qenë troftë. Sigurisht ajo nuk diskutohet, që ajo ka qenë troftë, po që këto tava Koranit është jaza kulaçe, petullat, ato vetë fshira ose këto petanikun ose ka specat me qiz. Ka Pogradeci nuk e ka asnjëri, domethënë nuk e kam gjetur. Si e shikon ti Pogradecin dhe si do të doje ta shihje? Unë Pogradecin, unë do të tregoj se doja ta shija. Unë Pogradecin doja ta shija një qytet aristokrat, me shtëpi të vogla, me shumë lule që mungojnë. Pogradeci ka pas lule në çdo hap, në çdo cep, nuk i prekte njeri. Sot shoh sa shkurre dhe një tentativë për të pasur lule, por nuk ka lule. Që unë kështu e shoh. Pogradeci nuk është qytet për të bërë një plazh masiv. Pogradeci është një qytet elitar, një qytet që mund të vinë shumë poet, mund të bëhen shumë koloni piktorësh, domethënë të jetë një turizëm një shkallë të lartë, nuk është edhe po ta shohim, nuk është se Pogradeci mund të bësh plazh, vish anekdotë të shullesh, ndjehet si shkon për shkakun ku diun Durrës ose si shkon në Vlorë. Ky është një qytet që ti mund të lexosh, mund të bëhen koncerte, mund të bëhen promovime librash, mund të vinë shumë artistë, domethënë ti të bësh një turizëm elitar, një turizëm kulturor, por që unë këtë nuk e shoh në asnjë vend në Pogradec, dhe me thënë drejtën mua kjo më të vën. Dhe po ti kthehesh për shembull ndërtimit të qytetit. Këtë qytet e ka ndërtuar Ajdar Bej Starova, dhe mua vjen keq që për shembull sigurisht që janë figurat shumë të rëndësishme të kulturës kombëtare dhe mbarkombëtare të pakrahasueshme të Azgush Paradeci edhe një Trush Kuteli edhe shumë të tjerë, por që
duhet të kthehemi çiko kush e ndërtoi këtë qytet. Hajdar Besarova është një figurë e jashtëzakonshme që kanë hedhur themelet e këtij qyteti. Që nuk përmendet për një arsye ose për arsye tjetër dhe as nuk flet njëri. Ka ndërtuar centralin elektrik, ka ndërtuar kineman e qytetit, ka bërë një plan rregullues me Derik, me francezin që erdhi këtu, që konceptoi se si duhet të ndërtohet qyteti. Ka bërë shkollën shqipe, dhe ka bërë shumë gjëra, por që nuk përmendet. Në këto figura, të cilat janë shumë të rëndësishme për këtë qytet, për të ruajtur traditën dhe për duhet të ridalen dhe duhet të vijnë eficiente, nuk e di. Për një arsye, për arsye tjetër nuk e kuptoj pse, por që nuk janë, nuk tani. Do u prish kinemaja, kush është arsye dhe sot po Gradeci nuk ka kinema. Nuk ka kinema. Ai ka ndërtuar, ku diun dyshek më para, nuk e di se çfarë ditëlindje kishte kinemaja po Gradeci që dhe unë jam rrit me filmat aty, kinema Dukaçe, me një ekran shumë të madh. Nuk e di për një arsye pa u prish. Dhe aty është një Jo, pretendohet që do rregullohet. kinemaja. Mandat, po. Pretendohet. Ajo është për dikujt atyre, domethënë po që mund të ndërtohet një kinema në një vend tjetër, sepse aty nuk ndërtohet përderisa janë kthyer tokat. Mund të rinovohet. Ndoshta, ajo u shkatru komplet. A ka qenë tjetër kinema? Kinemaja ka qenë në Pogradec, ka qenë midis turizmit vjetër edhe Oktapodit. Aty ka qenë Mendova se po kinemaja. flisim për të njëjtën kinema që është akoma Jo, sot. kjo kinemaja ka qenë kinema. Domethënë që pogradectarët shkonin aty, ku do nuk Dilin filmat e reja. po dhe çdo shkonin gjë, të filmat e shikonin. rinj, filmat ato Edhe filmat që filmat lejo. tuaj? Po. Edhe filmat tuaj brenda kuadrit të sistemit ideologjik, ato filma që lejoheshin, por që shikoheshin edhe në Tiranë. Mbasi shiteshin në Tiranë, kishte një rrjet shpërndarje të filmave që vinin edhe në qytete të tjera, dhe një nga këto ishte Pogradeci se kishte kinema. Po, kam lexuar në fakt në librin e Zotit Bajram Fezollari, te Njeriu me instiktin e lirisë, thuaj atje që ka pasur një kinema në Pogradec dhe ishte shumë funksionale. Eksakt, ka qenë kjo, që ka ndërtuar Darbeu. Ma Darbeu s'po përmendet as sekundi dhe është themeluesi. Pastaj dhe nuk e din kush është. Po, ja ju gazetarët duhet të punoni për këtë. Po, të kishte shumë të drejtë. Kjo dashuri e Flora Nikollës është vetëm morale, po ka dhe diçka tjetër që të lidh me qytetin. Është morale, është familjare, është gjenetike, të gjitha i ka brenda. Dhe kështu që janë rinë bashkë të gjitha domethënë. Fol edhe pak më parë për një organizim që ishte në datën 21 qershor. Cili ishte qëllimi i këtij organizimi? Bëhet fjalë në fakt për një ekspozitë që ne Albinën Excellence me një histori tashmë 7 vjeçare e ka organizoi në Tiranë me pjesëmarrjen e 121 historive të suksesit që ne spikatëm me gratë, me zonjat shqiptare kudo gjenden. Nuk ishte një punë e lehtë, ishte një punë e vështirë. Domethënë punuam shumë për t'i evidentuar, për t'i kontaktuar, për të folur, për të treguar se çfarë do ndodhte. Dhe ajo që mua më pëlqen është sepse kudo që ne pikasëm se çon Pogradec ose folëm me këto zonja, ato ishin dakord dhe pranuan që të ishin pjesë e këtij organizimi. U botua një libër shumë cilësor me fotografitë e tyre. Njëkohësisht dhe ekspozita ku ato prezantoheshin me një përshkrim të shkurtër se çfarë përfaqësonin. Organizua në Presidencën e Republikës me pjesëmarrjen e shkëlqësisë së tij zotit Ilir Meta. Ishte një mbrëmje e jashtëzakonshme në kuptimin njerëzor të fjalës. Nuk ishte një mbrëmje që do toja unë kështu zyrtare ose patetike që të flisnin e që të bënin. Ishte një mbrëmje shumë e qetë, me një diell shumë bukur, biles ndërkohë organizoi edhe me punë minutash organizoi edhe protesta e opozitës dhe shumë gra në fakt, shumë zonja që erdhën nga Ulqini, erdhën nga Kosova, erdhën nga Presheva, ishin çik të tensionuara për shkak se çfarë do ndodhte, por çdo gjë kaloi shumë bukur, mrekulli, edhe folën me njëra tjetrën, biseduan, hodhën ide, u takuan me presidentin, bën foto. Domethënë ishte një eksperiencë shumë e bukur që vërtet feedbacku që unë mora ishte vërtet për të më bërë shumë u gëzova me të drejtën, sepse nuk është shumë e lehtë që të merresh me zonjat, me neve. Kemi ato huqet tona, kemi dëshirat tona, kemi egoizmat tona, por unë mendoj që nëse diçka bëhet me dashuri, pa paragjykime, pa hedhje dhe pritje, çdo gjë shkon mbar.
Kështu që në këtë sens them që ekspozita 121 foto, 121 jetë e realizoi qëllimin e saj dhe ajo që ne vendosëm të bënim që në fillim ishte që kjo ekspozitë ishte një ekspozitë shëtitse, domethënë të mos mbaronte funksionin vetëm në atë ditë në Tiranë, por ajo të vazhdoi të shëtisi, të njihen këto zonja, të bashkohen të tjera, edhe të krijohet një mikroklim do thoya unë e mirë midis njerëzve që kanë vlerë, sepse me keqardhje veresh që shumë herë antivlera na ulet në tavolinë, na kthe kurrizin, na çon nga karrikja, na çon në një vend që nuk duhet jemi. Kështu që ka shumë rëndësi që t'i evidentojmë dhe ajo që vëre me shumë dëshirë është që zonjat shqiptare duan që të shprehen, duan të tregojnë se kanë arritur suksesin, duan ta ndajnë të sukses me të tjerë dhe për mua kjo ka shumë rëndësi. Kështu që kjo është, ne siç e thash, kemi vendosur që kjo ekspozitë të vijojë turin e vet. Duam që kjo ekspozitë të vinë në Pogradez, dhe sigurisht që do vinë në Pogradez. 13 deri në 15 gusht. Dasara, drejtoresha e Shtëpisë së Kulturës, e Palatit të Kulturës në Pogradec, e më priti shumë, edhe si thua dhe jashtë radhës, pa bëj një përjashtim, e vendosi datën 15, por duke diskutuar me shumë miq këtu në Pogradec, mendoja që të lëvizim çik qytetin, por të kishte një jetë tjetër për gjatë 2 ditëve, domethënë të mos fokusoheshin vetëm tek ekspozita, por të kishim edhe disa aktivitete të tjera. Sepse më ka vesh do keni maraton aktivitete. Po, besoj se do të realizojmë që të kemi maraton aktivitete, që të vinë disa nga këto zonja që ne i kishim në ekspozitë, që ndodhen në kufi, që ka shumë nga Gostivari, që relativisht është afër, edhe nga Shkupi, kemi dy zonja shumë nderuara. Edhe nga Struga kemi Olsa Poshkën, por edhe nga Tirana, por jemi edhe në Behar, dhe në Behar ka shumë nga këto zonja që do vinë në ato periudha, për shembull një gazetare shumë e njohur e Zorit Amerikës, Laura Konda, do jetë në Dardh, mund të vi Laura. Ka shumë njerëz, kështu që mund të bëhet një mikroklim shumë e bukur këtu, që ato të ndajnë eksperiencën e tyre, suksesin e tyre, me shumë zonja shumë të nderuara që kanë ditur të bëjnë histori suksesi këtu në Pogradec. Domethënë të shëtëmarrim dhe të japim suksesin në forma të ndryshme, do për mua kjo ka shumë rëndësi. Ne po e kontrollojmë, por besoj shumë që do të jetë bukur. Do të kalojmë 2 ditë shumë të bukura, domethënë. Kam shumë dëshirë që të thras Pranvera Bekteshin. Është një zonjë që bën Shqipëri, një shkrimtare e jashtëzakonshme për mënyrën e tregimit që ajo i bën letërsisë së saj, që mungon në Shqipëri, dhe ajo theu të gjitha klishet që një fizikante sigurisht që ka ndodhur në botë, por me një moshë relativisht nuk mendohej që do kalohesh në letërsi, ajo ishte doktore shkencave, fizikante, ajo shkroi një roman që theu gjitha klishet, arriti dhe ajo të tregojë sepse është shumë njerëzore Vera. Vera ka qenë internuar, vajzë një generali në kohën e Enver Hoxhës, e Sadik Bekteshit, gjithë familja u internua për shkak të thyrjes së rregullave që babai i saj, Jati i Verës, bëri për regjimin dhe që nuk u planua nga Enver Hoxha, jetuan për 19 vite në fshatrat shumë të thella të Beratit, krijuan jetën e tyre aty së bashku me 2 vëllezër dhe motrën e vet, Vera. Dhe rikthimi i saj e gjeti në këto histori, them unë, kur din të tregohen, kur din të prezantohen nga njerëz siç kundër është Vera, që unë vërtet e adhuroj për forcën e saj të karakterit, për këmbguljen e saj. Na bëjnë pak mirë të gjithëve në këtë kohë që jetojmë, sepse jemi shumë të lodhur me lajmet, jemi shumë të lodhur me teorirat politike që nuk kulçojnë asgjë kundi, jemi shumë të lodhur me gënjeshtra që na servimen për ditë. Dhe këto gjërat njerëzore, gjërat e vërteta, vërtet që të ngazëllejnë dhe ti e ndje veten më mirë ditën e nesër. Nuk e dëgjoj një lajm në televizion, por ke takuar një njerëz të tillë dhe thua, "Oh, jeta është edhe kështu dhe unë do ndjek këtë udhë, nuk do ndjek udhën e paullësive." Kështu që besoj që do të kaloj bukur, do të jemi në Strug 4 deri në Ngusht, atë atje Olsa Poshka, një prezantuese televizive, një regjizor shumë e mirë, një gazetar shumë e mirë, e para 15 vitesh në Shqipëri, na iku nga Shqipëria, shkoi dhe tregoi se çdo njeri kur është i Zotit dhe kur punon me dashuri, kur punon me pasion, kudo që të jetë, mund e tregon se kush është. Kështu që da Olsa është e jashtëzakonshme në punën që bën aty në Strug, në mësimdhënien që ja bën për teatrin me fëmijët, është shumë, domethënë Struga është qytet me ai me shumë kulturë, me shumë traditë, por ka shumë rëndësi dhe kultivimi i brezit të ri. Kështu që Olsa mundohet me të gjitha mënyrat dhe format e saj që të jetë një tetaxhano e dytë për atë qytet.
edhe kishim edhe tek libri dhe do të shkojmë edhe tek Olca. Domethënë ne shkuam, biseduam për të vendosur ato konturet që na duhen për organizimin e ekspozitës dhe më tregoi që me shumë vështirësi ekonomike, mbështetje ekonomike po organizojmë këtë festival, por ne Olca do ta bëjmë. Kështu që besoj që dhe aty ekspozita do të dali shumë bukur, edhe besoj që do të kemi një impakt tjetër dhe aty në Strup, por pastaj në Pogradec. Do kisha shumë qejf në Korçë normalisht, po si dihet, asnjëherë nuk duhet të themi jo. Edhe në Korçë mund ta bëjmë, sepse fotografitë kemi këtu. Ajo do të vazhdoj. Kemi shumë dëshirë ta bëjmë në Kosovë, kemi shumë dëshirë ta bëjmë në Zvicër, besoj në Lugano. Kemi nisur një bashkëpunim me Fondacionin Ibrahim Kodra, që funksionon në Lugano, edhe kështu që besoj që pak sigurisht në New York, sepse ka shumë zonja të suksesit amerikanë këtë ekspozit, por besoj që edhe në New York të hapim për faktin edhe sepse ne kemi degën tonë, Albanian Excellence, ka degën e saj në New York City, është Albanian Excellence USA, kështu që me siguri dhe atje do të hapi. Si lindi ideja e këtij aktiviteti? Ku është piknisja? Ekspozitës. Në fakt, viti 2019 është shpallur nga Albanian Excellence si viti gruas. Në vimësinë e 2016-s, kur ne në New York, në kujdesin e presidentit Bjarni Nishani, organizuam atje zonjat shqiptare në New York, nënshkruam një memorandum për vimësinë e punës sonë me zonjat shqiptare. Dhe në vimësi të vitin e kaluar, kur ne organizuam zonjat që bëjnë Shqipërinë, një aktivitet shumë i bukur me zonja të mrekullueshme, Gjenerali e parë shqiptare, Vera Bekteshi, Suzana Varvarica, një mori zonjash të jashtëzakonshme që pranuan ta kenë të titull dhe që vijojnë të mbështesin Albanian Excellence në të gjithë punën që ajo bën, u botua një libër dhe sigurisht ky vit 2019, me thënë të drejtën, Sara është një vit që ka qenë i mbushur me aktivitete kushtuar gruas, saqë nga shumë mikeshat mia, po pse ti kaq shumë me gruan? Domethënë, mos është një distancim që i bën ti gjinive, domethënë, është një detyrë që ne morëm përsipër, sekondër e thash në 2016-ën, do ta vazhdojmë dhe në vitin 2019, organizuam një konferencë e jashtëzakonshme me gra shumë, me zonja shumë të mira, shumë të zonjat në muajin prill. Krijuam aleancën e gruas së suksesit shqiptar me idenë e krijimit të një networku të vlerave të zonjave shqiptare, organizuam ekspozitën në 12 dhjetor, sigurisht kemi një aktivitet shumë të rëndësishëm edhe shumë impenjativ do t'ja unë, zonja që bëjnë shqiptarinë. Është i pari çmim që jepet për gruan. Është krijuar një juri me gazetarë shumë të nderuar do t'ja unë, të cilët duan që të gjykojnë dhe të godasin për të zgjedhur pikërisht një kast të zonjash që meritojnë shqiptarisë që përfshin të gjithë trohet shqiptare, por edhe diasporën. Në këtë suaz ne i kemi akorduar si juri Grand Prix çmimin e madh Ermonela Jahos, që në mbledhjen e parë që u mblodh juria, Ermonela e ka pranuar me shumë mirësi këtë çmim, përveç faktit që ajo nuk do të mund të jetë prezente për shkak të impenjimeve që ajo e kishte agjendën. Ne kemi kontaktuar në fillim të muajit mars dhe Ermonela sigurisht e kishte të mbyllur 12 dhjetorin. Megjithatë, pranimi nga Ermonela një çmimi të tillë për mua është shumë domethënës për seriozitetin edhe për vullnetin e mirë që ka krijuar suaza, puna, veprimtaria e jashtëzakonshme do thoja unë Albanian Excellence, e cila për 7 vite ka batuar hyn në dhjetor në botimin e saj të 10, duke krijuar, si të thuash, edhe një enciklopedi të suksesit shqiptar. Kemi të tëra botimet janë me njerëz shumë të spikatur, me njerëz të intervistuar, me njerëz të cilët kanë krijuar një network shumë të madh vlerash dhe që ambicia e Albanian Excellence është që këta njerëz të nxjerrin nga këto libra dhe t'i vejnë në eficiencë nëpërmjet implementimit të ideve të tyre në Shqipëri, organizimit të networkeve, ashtu si kundër është edhe orkestra Albanian Excellence e krijuar vitin e kaluar me instrumentistë shqiptar në botë, domethënë janë instrumentistë të cilët u takuan edhe mas 25 dhe mas 30 viteve së bashku, edhe interpretuam së bashku një koncert të jashtëzakonshëm në Hotel Sheraton. Dhe ata e treguan provën e tyre që ne mund të jemi sërish së bashku me këtë koncertin.
por si instrumentistat ka të shumë mjek, po si mjekët ka të shumë pedagog. Të gjithë ta krijojnë atë Shqipërinë ndryshe që ne duhet ta sjellim dhe që sigurisht pavarësisht modestisë që ka një qendër që unë drejtoj, si Alberin Excellence, kur vetë dashurinë dhe pasionin, them që ne të gjithë bashkë mund të bëjmë gjëra shumë të çmuara për Shqipërinë dhe për këtë tranzicion të të zgjatur dhe të mërzitshëm që na ka kthut shpirtin, me thënë drejtën. Kështu që besoj që do t'ja dalin edhe zonjat që bëjnë shqiptarinë, për vetë faktin sepse të gjitha zonjat do të kenë një projekt ato që do të përzidhen, ose një ide të tyre se çfarë do të bëjnë ato gjatë vitit 2020 në Shqipëri. Dhe për ta mbyllur këtë suazën e zonjave, në 2021-shin, okay. Jo, do të bëj që kam ndonjë aty kuriozitete të tjera. Në 2021-shin ne mendojmë që të organizojmë kongresin e parë të gruas së shëmbullit shqiptar. Do të thonë që ai do të jetë piku i gjithë këtyre veprimtarive që ne kemi zhvilluar, sekondër thash më deri më tani. Pse do jetë piku? Sepse duke qenë që globalizmi sot është fakt. Të gjitha gratë, zonjat, motrat, nënat që do të vinë aty janë figura shumë të shquara që punojnë në botë, por janë shqiptare. Duke qenë globale, ne mund të marrim iniciativa të tilla për zonjat në botë që mund t'ja propozojmë ne si shqiptare, por dhe jo si shqiptare. Kështu që besoj që do të jetë një kongres që do të marrë vendime shumë të forta, do të thoja unë, me një ide, ruajtjen e figurës së gruas. Sepse për mua ruajtja e zonjës e femrës si qelizë e familjes së ardhshme përbën ka një rëndësi të jashtëzakonshme sot. Sepse është kaq frenetike jeta sa që edhe zonjat, gratë, motrat, kudo në botë nuk e kuptojnë se si i kanë dita, por nuk e kuptojnë dhe konsumimin e tyre, largimin e tyre nga familja, nga fëmijët, dalë që në mëngjes, kthimi në darkë nuk mundet asnjëherë që të mund që një grua të jetë barabartë me një burr. Secili ka vendin e vet, nuk themi që të shkelim të drejtat e grave, por dhe gjithë kjo konsumimi i femrës është e tepër. Domethënë në kongresi do të ketë këtë nuancë. Domethënë si ruajtjen, marrjen e masave prevenuese, masave parandaluese për ruajtjen e qenësisë së femrës kudo të jetë. Kështu që do jesh aty në kongres. Po, normale që do jem. Çfarë kujton nga ekspozita 121 histori jete, 121 foto? Di qa kujtoj? Kujtoj që unë bëj shumë profesione brenda organizoj një aktivitet dhe brenda them që po bëre diçka me dashuri, e kalon dhe lodhjen edhe ditën e ndaj në shumë segmente do të thoja unë dhe them Flora tani ti do jesh organizatorja. Dhe punoj 2 orë me gjithçka bërsja në atë. Jo, 2 orë bëj organizatoren dhe e fus, domethënë e shkopus nga të gjithë gjërat e tjera dhe bëj organizatoren. Pastaj them tani do merr gazetarin, se do marrin ato, do redaktohen, do shkruhet, do bësh një lajmërim në, domethënë ky është profesioni gazetarit që unë i referohem dhe nga si thua nga ai kam të gjithë dhuratat e tjera. Pastaj do merrem me skenarin, pastaj do merrem me menaxhimin se duhet gjetë edhe në një burim financiar që është shumë e vështirë. Pastaj do merresh me komunikim me njerëz që ka të bëjë prapë me komunikimin që është një art më vetes, mënyra se të komunikosh me njerëzit, se do t'ja mbushësh mendjen, se do të flasësh me ata. Kështu që këtë kujtoj, domethënë, por si përfundim dita është aq e mbushur dhe aq e bukur sa që di se bën ato gjumi pastaj Sara. Rehat. Cilat janë histori që më kanë lënë më shumë mbresa në 121 histori shumë e bukur se pyetje, sepse doja të thoya diçka. Që keni prezantuar dhe në librin tuaj të fundit. Doja të thoya diçka që sot jeta është aq pragmatiste sa që nuk kërkohet e jashtëzakonshme brenda të zakonshme si ne jetojmë, në të vrrullin e përditshëm. Nuk ka domethënë që ti duhet të gjesh telat një gjëje. Ka histori shumë të bukura që ti nuk mund të kërkosh domethënë një gjë të jashtëzakonshme, një ekselencë. Domethënë Albania Excellence e ka titullin, por nuk janë për këtë ekselencë, e cila është tjetër gjë kur ti do bësh një projekt, do marrësh krem de la krem, do marrësh të gjithë anëtarët e nderit të akademive në botë, është tjetër gjë. Jeta është aq frenetike dhe aq ashtu sa që të përplas me lloj-lloj historish që
që përbëjnë në vetë shembull, që përbëjnë në vetë sukses, që përbëjnë në vetë ekselent. Kështu që unë jam e prirur ndaj këtyre. Shumë herë njerëzit janë shumë të frustruar ose të përcip do të thonë dhe pse ke marr Sarën ose pse ke marr Florën, kush është ajo. Ne shqiptarët e kemi. E kjo ndodh rëndom. Ne kemi unë duhet ta heq fare nga fjalori, shprehen u bë ajo. Dhe do ta zëvendësoj me shprehen sa mirë ajo. Në për të jo u bë ajo. Ç'ne ajo? U bë ajo. Kur doli në skenë kjo? Ç'ne kjo njerë? Do të këto gjëra janë sepse çdo njeri duhet ta fillojë nga vetja, duhet të shikojë veten e vet, duhet të merret me veten e vet, duhet të punojë me veten e vet, pastaj të merret me të tjerët. Ne merrem me të tjerët, se dim sa ku kemi veten. Biles ndonjëherë çuditem se sa shumë kohë kanë njerëzit të merren me të tjerët, kur kanë aq shumë gjëra për të marrë me familje, kanë prindër, kanë vjerë, kanë kalamaj, kanë çdo gjë. Po i duket më interesante ajo që bën ti. Po, dhe flasim. Na ulën kafe, 3 çerkore, 2 orë ta kushtojnë ty. Faleminderit që ma kushton mua. Po ti kushtoj vetes, pse më kushton? Se kush do ta kushtoj ty? Ti kushtoj vetes se ke mund të flas. Pse ne nuk flasim vetëm për gjëra të shëmtuara, i marrim gjërat mbrapsht, nuk ulemi të flasim për një gjë të bukur, nuk ulemi të flasim për një film, nuk ulemi të flasim për një libër, nuk ulemi të flasim për të liçenin që ta mbush shpirtin, nuk flasim për diellin që sa i bukur është. Domethënë, këto gjëra mund të bëhet i lumtur njëri, nuk e bën të lumturin paraja, e bën ka rolin e saj. Nuk është prioritet. Çdo njeri e ka kryesor në jetë. Mund të jetosh shumë bukur dhe me pak para. Të dish të jetosh. Të gjitha këto gjërat i thash për të kuptuar thelbin e historive që unë kam përzgjedhur aty, ose gjithë bordi që ka punuar. Për shembull, është Anita Hoxha. Nuk ka mbaruar shkolla. Ka pasur një jetë që ajo ka qenë në kufit e ekzistencës së jetës së saj. Ja kanë vrarë burrin me 2 fëmijët, një afërmi dhe në sy. Domethënë, ajo ngeli shumë e re me 2 fëmijë për të rritur. Unë e takoj Anitën dhe gjithmonë kënaqem kur takoj Anitën. Ajo sot ka marrë mbi 20 çmim ndërkombëtare. Në saj të këmbguljes që ajo ka bërë për të bërë poete. Nuk mund të jetë poete më e mirë, ama unë forcën e saj të madhe, që çoheshe çdo natë dhe shkonte tek interneti i lagjes për të shkruar poezi, për të lexuar, për të bërë librat e saj, sepse nuk do të bezdisë fëmijët që kishte jetim. Tani djem t'ja arritur, jeta ka kaluar. Para jo është Anita që ne kemi. Për mua këto janë histori të forta që ne edhe si gazetarë duhet i transmetojmë dhe duhet të tregojmë. Se një zonjë që i ka pasur të gjitha, normalisht ajo është një zonjë që i ka pas, edhe i ka, normalisht do bëhet e suksesshme. Për çdo gjë makinën e ka pasur, 17 shtëpi ka pas, 200 shërbëtorë ka punuar që do bëhet, por Anita ajo është. Edhe unë shpresoj shumë dhe sigurisht që do vi, dhe për ta njohur, që do vinë në Pogradec, sepse më shkroj, më ka si busullën e vet. Unë se i kam dhënë vetëm pak dashuri dhe shumë mirënjohje për atë që ka bërë. Asaj duket shumë. Por ne domethënë që të kemi afër, gjithmonë na duket që s'ka shumë dashuri që t'i jep, sa pozitive që je. Faleminderit. Edhe kështu që Anita dhe Vasfia Krasniqi. Vasfia Krasniqi është e vetmja femër në Kosovë që ka shkuar me guximin e saj të jashtëzakonshëm, ka shkuar dhe ka treguar se si e kanë përdhunuar në vendin e krimit. Nuk e bën njëri. Ajo është e martuar në Amerikë, ka 2 vajza. Bile sot kishte ditëlindje një nga vajzat e Vasfies. I ka vënë një titull buqe, ajo përpara 3-4 muajsh ka shkuar në vendin e krimit dhe ka treguar eksaktësisht se si e kanë përdhunuar. Por çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që ka dhënë një fuqi të jashtëzakonshme të përdhunuarave të tjerë në Kosovë. Sa 20.000 të përdhunuar në luftën e Kosovës para 20 vitesh. Në luftë. Në luftë. Gjatë luftës kanë përdhunuar. Dhe Vasfia këtë e tregoi dhe e kishte në konferencë. Por asnjë nga shtëpi shqiptar nuk erdhi nga shtëpi në Tiranë sepse nuk e konsideroi. E konsideron Kongresi Amerikan ku ajo shkon deponon. Po bën xhirën e botës edhe po tregon se si ka ndodhur kjo gjë dhe ajo kthehet në një burim force se si duhet dënuar ky krim që kanë bërë serbët. Nuk erdhi në konferencë, para e tregoi. Dhe unë aty kam parë si merrin. Vetë drejtoja konferencën blackout, nuk më ta zgjidh se çka ka thënë Vasfia. Sepse si duket organizmi ka marrë masa mbrojtëse për të mos ndodhur ndonjë gjë sepse ishte e frikshme se çfarë tregoi. Sa zonja përballë kapnin veshët, sa qanin, sa përqafonin Vasfian. Me të një histori të rëndësishme, por që ka qenë, që ka bërë
ka ndikuar shumë pozitivisht pikërisht për këtë fenomen të frikshëm që ka ndodhur 20 vite më parë kur janë përdunuar në mas 99 në luftën e Kosovës. Dhe sigurisht Albanian Excellence më vjen mirë ta them këtë që vitin e kaluar ne shkruam një peticion në mbështetje të tyre të këtyre zonjave, edhe ne shkolluam në New York dhe sot ky peticion në mënyrë virtuale po arrin numrin 10.000 të firmazimit. Dhe sigurisht në një mënyrë simbolike kur të arrin biles në peticionin virtualisht e kanë marrë për këtu 10 në progrades, mund të qenë gusht. Inshallah, shpresoj që në gusht për një vit i mbledh 10.000 firma që janë firma reale, nuk është se kanë bërë, dhe zakonisht ato firmazimet bëhen Sara ma firmos ti, unë e kam lënë të lirë dhe po arrin 10.000 firma dhe në mënyrë simbolike do shkoj në Prishtinë dhe të gjitha këto organizatave që merren pikërisht me këto do t'ia dorëzojnë në mënyrë simbolike, sepse qëllimi final është që ky përdhunim masiv që u bë gruas shqiptare në një fund shekull të frikshëm nga makineria serbe të shpallit krim lufte. Dhe ajo rregullon shumë gjëra pastaj në Kosovë. Shpresojmë shumë që Kombet e Bashkuara nëpërmjet të gjithë këtyre mekanizmave që kanë filluar të merren me këtë fenomen të frikshëm që ndodhi 20 vite më parë. Ekselencë ka një ide konkrete për të mbrojtur këtë. Po, ne kemi marrë mas, domethënë kemi filluar këtë peticion në 23 qershor të vitit 2000 kaluar. Kështu që besoj që ne do të vazhdojmë punën, ne kemi shumë dëshirë që të ndërtojmë dhe së bashku me një zonë që bën Shqipëri, Zana Varvarica, të bëjmë një monument ta derdhi gratis Zana, ta ndërtoj figurativisht dhe ta vendosim në një nga në Drenas, në këto zona që ka ndodhur shumë përdhunime në mas. Që tjetë me siglën e Albanian Excellence dhe ta shpresoj shumë edhe me Presidentin e Republikës kur fola në gjatë ekspozitës, ishte në djenitë e veprimtarisë Albanian Excellence dhe në ta Flora sigurisht do bëjmë diçka. Më premtoj që në një takim të ardhshëm të bënim diçka për gratë e dënuara. Unë i kam takuar para 2 muajsh isha në Drenas edhe Sara nuk di të them çfarë dhimbje dhe çfarë trishtimi ka ato në sytë atyre grave. Nuk është një dhimbje që nuk por e mbajnë kaq të fshehur mes vetes tyre. Domethënë janë një grup njerëzish që nuk flasin me tyre dhe nuk e dinë se janë për shembull takova 2 zonja të cilat ishin krushka. Me ka histori të papara, domethënë që prandaj edhe unë kërkoj nga gazetarët e rinj që të dalin, të takojnë njerëz, të njohin histori, sepse përveç se kultivohen si personalitetet të vetes së tyre, si njerëz, edhe profesionalisht, nuk mund të bëhet gazetaria në tavolinat e redaksive. Dhe këto 2 zonja ishin krushka, të dyja të përdhunuara. I kishte dhënë djalin për vajza e njërës për tyre edhe ajo kishte qenë e përdunuar. Domethënë, kishin të përdunuar nëna dhe vajza dhe zonja tjetër ja kishte dhënë djalin pa e ditur djalit. Siç të thash ne pak më parë kisha një kuriozitet. Çfarë janë zonjat që bëjnë Shqipërinë dhe zonjat që bëjnë Shqiptarinë? Po. Zonjat që bëjnë Shqipërinë ishin një grup zonja që u përzgjodhën me idenë e aktivitetit të tyre shumë vjeçar, të një karriere absolute suksesi që kishin pasur në Shqipëri. Më thënë, lokalizimi gjeografik ishte vetëm Shqipëria. Kurse zonjat që bëjnë Shqiptarinë kalohet nga një titull në një çmim, domethënë do të kemi një çmimi i parë në një hapësirë kaq të madhe, që të jenë zonjat që bëjnë Shqiptarinë. Do përfshin Shqipërinë, Kosovën, Maqedoninë, Malinezi, Preshevën, Çamërinë edhe diasporën. Më thënë është shumë impinjativ. Të gjithë zonjat që marrin pjesë marrin nga një çmim apo disa prej tyre marrin? Eksakt. Është pyetja saktë, domethënë janë ndarë kategori, domethënë shkencë, fushë sociale, kulturë, domethënë janë në fusha të caktuara. Mund të ketë 3 çmime që mund të japë një kështu Albanian Excellence ka një çmim më vetë. Telefoni celulare nga këto kompanitë. Albanian Excellence ishte edhe një çmim përgatitur tek Mr. Liknit Junior. Këtë me shumë kënaqësi dhe bravo Sara. Domethënë ishte një aktivitet që unë vërtet në momentin që të kam takuar ty, në mënyra se si ta kam thënë herë tjetër, në mënyra se si tash unë kjo gozë do bëhet.
sepse mënyra kur mu afrove ishte një mënyrë shumë e sigurt, në mënyrë të sigurt. Edhe mënyra se si komunikuan, pastaj na bëri mikesha më një herë dhe ti e di shumë mirë se sa dëshire mora unë atë organizim. Me shumë pozitivitet, me shumë mbështetje. Edhe mora, domethënë, edhe ndryshoi qyteti, u bën më të mirë njerëzit. Ato nëna që i shikoja që ishin fëmijët, ishin më të lumtura. Grindesh ndonjëherë me njëra tjetrën, po gjithsesi nuk thuan. Jo, gjithsesi, ajo që duhet marrë 80% që ishte pozitivitet. Po ndryshuan ata njerëz që u mbështetën, po fëmijët shkonin në për butikët që visheshin, po ti ndryshove një mentalitet. Dhe sikur të kishe një avit sare, ta kam bërë një herë tjetër, që dimi nuk do ndihesh aq e keq sa që ndihet po gradet. Nuk do ndihesh e bosh. Kështu që unë të uroj rrugë të mbarë dhe votë të gjatë, mua gjithmonë do më kesh në krah, me zore pres edhe atë pjesën e eventin e radhës, po sigurisht do ta bëjmë më me pjekuri edhe më mirë edhe sigurisht do dalin dhe fëmijë më të zot ato ja. Sepse ti mëson ata se ta ecin, mëson se i mëson nuk është vetëm dalje nga rutina, por dhe kultura që ato marrin në ato pak muaj që ti punon me ato. Kënaqësi dhe kulturë, sepse janë ndjet vetja më fillojnë të mbahen çik më mirë, fillojnë të lexojnë një gjë tjetër. Çdo gjë ndodh, është çfarë mrekulli është liçene. Dritë. Flora, për ta mbyllur këtë emision për sot. Ja, po bukur se me ligjeni. Cili është mesazhi juaj për të gjithë ndjekësit e Sot 7? I uroj një herë Sot 7 si të gjatë, sepse është nga televizionet e parë, ndër të parë që është krijuar në Shqipëri, edhe mikun tim shumë vjeçar tashmë, byrezerin tim Berem Pezollari, në cilin na lidh një histori shumë e gjatë, kemi realizuar një film dokumentar për rikjen e tyre, shumë i bukur ka qenë. Edhe ajo historia se si realizuam, se si u bë filmi e çdo gjë, dhe vërtet unë jam e kënaqur që vazhdon jepet ai film, realizimi i televizionit shqiptar. Edhe kështu që sa më shumë profesionalizëm të ketë Sot 7, edhe aq më kulturë do të përhapni ju tek teleshikuesit, të cilët njëkohësisht atyre ju uroj shumë suksese në jetën e tyre dhe sa më shumë dashuri. Falenderoj shumë. Edhe unë sa të uroj shumë suksese dhe shpresoj të kemi u plaksh në këtë profesion, se është profesioni më i bukur. Ta mbyll me një shprehje për radiocarit ton Flora Nikolla, është një gazetaria, është një furrë e madhe që të djeg çdo gjë dhe në fund fare të lë vetëm pasione. Kështu që ti me këtë pasion që ke, me këtë pasion u plaksh në gazetari, sepse vërtet do t'japi kënaqësira shumë të mëdha, profesioni më i bukur në botë e mund. Falenderoj shumë, shpresoj të shihemi në një puntat tjetër. Patjetër, me shumë kënaqësi. Me shumë kënaqësi. Të dashur miq, kjo ishte puntata e 8 e Point of View. Bashkë do të shihemi fundjavën e ardhshme, bashkë mirupafshim.